Kripa në një dietë është shumë e rrezikshme se sa mendojmë. Është e njohur se shumë krip në dietë është e dëmshme për zemrën dhe presionin e gjakut, por nuk kemi pyetur veten ndonjëherë se çfarë i bën ajo trurit ton. Hulumtimi i ri i publikuar në një revistë shkencore ka gjetur se miqt që janë ushqyer me ushqime me tepër krip kanë pasur çrregullime kognitive. Miqt treguan një rënje në aftësinë për të lëvizur në labirint. Ushqimi kripur ka ndikuar në rritjen e interleukin 17, i cili mund të ndryshojë sinjalet kimike të enëve të gjakut në tru. Autorët e studimit thonë se njerëzit që përdorin shumë krip në dietë mund të kenë pasoja të ngjashme, por kjo ende nuk është hulumtuar. Gjithsesi, duhet të jemi të kujdesshëm me kripën.